Përshëndetje drejtor. Dëshiroj të ju informoj se kolegu Iljasaf Fazliu dhe sot për të disatën herë, ditëve të premte, në mëngjes ka lënë punën dhe ka shkuar në shtëpi pa me njoftuar mua si shefi e repartit, por ju ka informuar vetëm juve si drejtor. Siç edhe jeni të njoftuar zyrtarisht, ne kemi filluar qysh me ofrimin e shërbimeve logopedike, mirë po sot, prej mëngjesit, si zakonisht, Iljasaf Fazliu nuk është lajmëruar në vendin e punës, rrjedhimisht nuk kemi kurfar informacioni as lajmërimi për arsye në mungesës së tij sot. Andaj, ju lutem shumë që të më njoftoni se a është në punë kolegu apo është marrë vesh me juve drejtor si i Raftira. Në këto komunikime zyrtare, si ishte edhe ish drejtori Osman Hajdaraj. Berama i ka thënë se të gjitha komunikimet tjera elektronike i posedon shefja e logopedisë. Betimi për drejtësi ka kërkuar në SHSKUK qasje në këto komunikime të brendshme, të cilat sipas ligjit për qasje në dokumente publike konsiderohen dokumente zyrtare, të cilat janë të qasshme për publikun. Megjithatë, SHSKUK ka heshtur përballë kësaj kërkese. Për shkak të mos aprovimit, qasje nuk ka ofruar as shërbimi i logopedisë. Megjithatë, betimi për drejtësi ka siguruar edhe disa prej këtyre komunikimeve zyrtare. Në shkurt 2023 ishte adresuar kjo ankesë. Ju njoftoj se po vazhdon neglizhenca kolegu ton Iljasaf Fazliu, duke mos qëndruar në vendin e punës dhe duke vazhduar kështu më nënshkrimet formale në listën vajtje ardhje. Siç u kemi njoftuar dhe në komunikimet të mëhershme tona zyrtare, në kabinetin e tij vazhdojnë të punojnë stazhierët të vetme, pa mbikëqyrje dhe pa praninë e tij. Në adresimin elektronik të majit 2024, thuaj se Fazliu prap mungon në punë. Siç e dini, kolegu Iljasaf Fazliu me marrëveshje vetëm me juve, pa kurfar paralajmërimi paraprak me neve, ka shkuar në pushim vjetor 2023 deri me datën 2 shtator 2024, edhe atëherë i pata thirr rastet e reja, por që kur mora vesh zyrtarisht se ka shkuar në pushim, kam qenë e detyruar me i thirr prapë për anulimin e tyre. Kolegu juaj ka kërkuar ditë të lirë sot për shkaqe familjare, kaq di unë, ishte përgjigjur Beramaj. Në dhjetor 2024, drejtori i ORL-s njoftohet prapë për mungesat të Iljasaf Fazliut në punë. Mungesat e vazhdueshme në punë ishin adresuar pothuajse në çdo muaj edhe të këtij viti. Fazliu, që dikur thot të ketë pasur raporte të mira me ish drejtorin, tashmë e kritikon. Tash ju keni parasysh njëse. Ish drejtori ka qenë drejtor kur një herë koma tjena këtu shkerë s'ka. Shumë letë është me marrë emailën e dikujna, edhe mi shkrua ankesa e që ankesat e kësien. Ato, kur të buhet ankes, do të marrë më të i tutë unë me tonë, na po ankomi për që të pu. Ti shkona qaj raport, që to që a ke pytë ti. Para një 4 muajve se akon drejtor garantë që të sënë si kështon. Por a i pranon se për hyrje daljet e tij nuk ishte informuar asnjëherë shefën e logopedisë, por gjithmonë drejtorin. Ja, shefën e logopedisë në kur që kom drejtuar edhe asnjëherë si drejtorin. Pse? Sepse është mbikëqyrëse juaja. Ja, është mbikëqyrëse jam. Na kemi drejtorinë atje.